është persona, duke i ndryshuar për gjithnjë. Jetën dhe ëndrat. Dy botë krejt të ndryshme, dy statuse ekonomike, përballen bashk një ditë. Gylseren dhe Dilara lindin në njëjtën ditë, 15 vite më parë. Një ngatres në maternitet do të kryqëzoj fatin e tyre. Një dram familjare, një histori dashurie shkatruar. Çfarë ndodh kur fatet kryqëzohen pa e patur ti në dorë? Fatet kryqëzuara, premierë absolute.